Edhe kena mund. Si pa qips inshalla me gjumë. Edhe kena mund. Afu? E shumë një lala, dhe në më dhe të shumë. Hala, kalëzëm po, kush ka fitu? Edhe kena mund. Kush do bëjt jetë gjira? Taman edhe kena shpa. Kali këtë të shumë. Në vëzajnë, e. Në vëzajnë. E, gjatë javë, shpesim. Jo, sot. Jo, sot në kalëzëm. Ha? Lidhemi edhe për herën e fundit me shtëpin. Banor, po më dëgjanim? Po. Mirë, ka ardhë koha me mbyllat televotimin që kemi hapë për dy grupet e reklamave që kemi pas. E mbyllim. Edhe pres regjin me më tregu se cili prej grupeve ka fitu. Atëherë, publiku në YouTube ka votu. Që grupi e cili ka realizu sfidën më së mire, pra reklamën e Vipa Chips, është votave të shikuesve në YouTube, është grupi i Juvet! Urime! Pra, grupi Juvet ka fitur? Mërgimi këta rrë që kërë. Okej, në më e këni fitur. Filmin a të regu me 64% grupi Juvet ka fitur. Urime grupi. Që ka ndonë me këto? Që kam fitur këta? Grupi fitus. A e marrim vesh gjatë javës? E dim, jo. Shpërblimi do tjetë gjatë javës, po në dy turnët do të dalin me pikë kafën qëtetë. Dy turnët. Oke, mi. Kafën qëtetë. Ua, dy turnët? Dy turnët. Na, ju përshë, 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 përshë. E fort po më vjen i nati që ka fitu një grupi. A po një e shkaj që keni një grupi. Po veç nuk duhet me të ardhe i natë, sepse unë i kom do një idejat prafërsisht konsultat që shme bo grupi i Juvit. Po? Po shumë ma profesional kenë, dhe me thonë pagabime kenë grupi i Loles apo grupi Antigones. Shumë ma interesant për mu, po tash publiku ka vendosë ashtu. Se grupi jam veç u habitën në tekstin mërgimi, habiti, dikush tjetër. Emocionet e prajmit. Edhe, a ta shfrytëzoj rastin këtu, Ardis, ta falimderoj miliona estetike, cila në këtë javë i qaroz vajzat me tretmanet të cilat kanë mi marë shërbimet gjatë javës. Tri vajzat e para që kanë hynë shpishkoj nesër, pas taj kështu me rathë, unë edhe... Surpriza, surpriza për vajzat! Pra kanë vizit në miliona statik. Kena me bua dhe gjirime, përveshjet e mija, duhet me kalzu se shpesh po harroj, mi falimderu edhe mi përshëndet, në materjere në bregu në djelit, është një roba qepsi, ku mund t'i kryoni teshat e juaja, ata gjithmonë kujdesen përveshjet e mija, mund t'i gjeni në Instagram, t'i kontaktoni, edhe dhe t'i keni një veshje perfekte për se cilin për juve. Edhe gjithësim mos më harru, është Simona Body Care, një qender ku unë marë trajtimet e dopsimit me aparaturat ma të reja, të cilat bajnë shkrirën e vjamit edhe të rjekjen e likurës për të gjitha gratë në moshë si unë e valjan, që e kemi pak likurën kështu të vyshkur, janë disa maqina me padhimbje edhe që po bojmë punë të mrekullushme edhe me mu, edhe me klientat që vizitojnë Simona Body Care. Një falinderim i veçan shkom për të gjithë sponsorët e këti emisione. Tash nga kam bet vetëm me të regu edhe bugjetin kështu përfundimtar sa e kam për këtë javë, se besoj që po ju interesan edhe banorëve me ditë. Bugjeti, dhe më thonë, komplet është humë, edhe pse e kanë fitu bugjetin para prak, dhe më thonë me provën, se kesh kanë bashdimësi me provën e bazenit kërë kanë mush, kanë hup gjitha me top, ju kemi jabë 10% për bazenin që kanë mush, edhe 10% që kanë zbraz, bojnë 20%. Fatmirësisht, 20% i kanë dhërat prej Loles,
prej detyres Loles, kështu që 40% keni buxhet, edhe pse se meritoni. Urime 40%. Se shumë jam tut që këtë javë keni më pas një 15% maksimume, po mirë, 40%. Qënë minus 11 euro. 12 euro. A, 11. 11, që e lamë fosin. 11 euro. Ja bojnë dyqysh. Tash, masi bugjetin e tregum, 40% i keni, po është edhe njësan shumë interesant për sfidën gjatë kësa jove. Eftoj Zavënzbabën me ardhë në dhomën e kuqe. Ili.